Zëvë, bre motër, zëvë, Allah, i mu shvirti, më mba qika se e di që është kena hek para luftës të tonë, kena hek të tonë. Qështë nona? Nona u dek, motër. Shumë stres, shumë obligime, shumë pagesa, po du të bëbë besama, po da, shumë, kesh këpëta dhe qka.